Në atë kohë, kolegu Arsen Rusta e ka zbardhur këtë vendim. Arsen, mirëdita, të përshëndes, çfarë mund të përcjellësh në lidhje me dënimin që është dhënë për Klodian Çalamanin, pra këtu e 15 ditën parë? Përshëndetje Andri, raporti i zonë ka mundur të siguroj ekskluzivisht vendimin i cili në 2006 ka zbardhur një ngjarje po kaq tragjike sa ajo që ka ndodhur mes ditën dhe mbrëmjen e djeshme. Klodian Çalamani dhe Florian Veziu kanë kryer një tjetër akt aq të rënd fatmirësisht pa pasojën e vdekjes së të miturës 16 vjeçare, por e kanë rrëmbyer atë, kanë dhunuar dhe gjithçka ka nisur se e reja ka refuzuar lidhjen me Florian Veziu. Ka qenë ky fundit i cili ka kërkuar ndihmën e Klodian Çalamanit, e kanë rrëmbyer nga i shkollës dhe kanë futur në banesën e Klodian Çalamanit, duke i grisur rrobat e duke i shkullur edhe flokët. Është një ngjarje mjaft e rëndë tragjike, por gjithsesi, çfarë ka ndodhur sipas vendimit numër 256 të datës 6 dhjetor 2006, të cilën raport televizion tashmë e ka siguruar dhe siç e shohin e shikuesit në faksimile, bëhet fjalë se gjyqtarja Nafije Curri për Klodian Çalamanin ka dhënë 4 vite burg, po ashtu edhe për Florian Veziu, ndërsa nga ana tjetër, për sa i përket akuzës ndajt panderove me inicialet KCFV, Klodian Çalamani, Florian Veziu, raje së krye në bashkëpunim, është pushuar kjo akuzë, çka do të rëndonte pozitën e të dyshuarve ndajt drejtësisë dhe minimumi ata do të shkoshin në 10 vite dënim. Por çfarë ka ndodhur? Janë dënuar me nga 4 vite secili prej tyre. Tashmë jo vetëm Klodian Çalamani, autori i ngjarjes makabre të mbrëmjes së djeshme, por edhe Florian Veziu është i lirë. Ja kanë hedhur drejtësisë vetëm me një minimum, por nga ana tjetër kjo vepër penale është parashkruar dhe ata në sistemin e regjistrit penal të drejtësisë shqiptare rezultojnë të pafajshëm dhe të padënuar. Pra përveç dënimit minimal, ata kanë edhe një kartel të pastër juridike. Por pse ka ndodhur kjo? Ka ndodhur se është pushuar një akuzë, por nga ana tjetër prej vitesh ka pasur edhe amnisti. Ka po ashtu edhe një ligj i cili është ligji për masat shtese sigurim publike të vitit 2015, propozuar aso kohë nga ish-ministri i Brendshëm Zoti Semir Tahiri dhe tashmë në fuqi, i cili detyron institucionet publike dhe ato private të informojnë policinë e shtetit edhe për dhëna të tilla. Pra në momentin që ka dalë nga burgu i Rrogoçinës në vitin 2009, Klodian Çalamani do duhet të mbajë në mbikëqyrje. Por kjo gjë nuk ka ndodhur, po ashtu nuk ka pasur një raport sigurie permanent ndaj tij dhe fatkeqësisht mesditën e djeshme rreth orës 1:20 teksa i ka dhënë bicikletën për të luajtur Mateos, pra 8 vjeçarit i cili tashmë ka ndërruar jetë dhe është kryer ceremonia e fundit, ka rezultuar se i ka bërë një rreng duke marrë dhe duke në banesën e tij. Dyshohet edhe për një përdhunim, gjithsesi ekspertiza mjeko-ligjore nuk e ka faktuar diçka të tillë, por ka 2 godinë pas kokës që i kanë marrë jetën me bishtin e lopatës.